Ndërsa shumë studentë vazhdojnë të refuzojnë vaksinën dhe debati vijon, sot hyri në fuqi vendimi për të bërë injeksionin tek fëmijët nga 12 deri në 17 vjeç. Autoritetet bën të ditur se prioritet përbëjnë ata që janë me sëmundje bashkëshoqëruese, por në çdo rast mjekët duhet të marrin leje nga prindërit. Vaksinimi do të ndodhë për ata fëmijë të cilët kanë sëmundje bashkëshoqëruese, pra sëmundje si astma, leukoza, kancere të fëmijëve, fatkeqësisht, smundje kronike të veshkave, të mëlçisë, smundje kronike të zemrës. Edhe për fëmijët 16 deri 17 vjeç, të parë do të vaksinohen fëmijët që kanë smundje bashkëshoqëruese dhe më pas do të fillojmë me fëmijët e shëndetshëm. Vaksina Pfizer është e vetmja vaksin e cila është aprovuar tek fëmijët. Do marri dy doza. Ndoshta do të jetë doza e tretë. Kjo vaksin do të kryet me miratimin e prindërve. Këtë të hënë filloi edhe marrja e dozave të treta për moshat 60 plus, si dhe për të sëmurët kronik. Vaksinat mund të kombinohen, por ka një ndales. Për vaksinën CoronaVac, për personat të cilët janë mbi 60 vjeç, edhe kanë dhe smundje bashkëshoqëruese, nuk do të presim 6 muaj, por do të bëjmë vaksinimin. Personat mbi 60 vjeç mund të kryen fare mirë vaksin dozën e tretë me CoronaVac. Në qovë se vaksina nuk do jetë e disponushme, mund të kryen dhe me një vaksin tjetër. Ata që kanë bërë AstraZeneca mund të vazhdojnë me AstraZeneca të tretën, po në qovë se kanë pasur reakcione anësore, mund të bëjmë Pfizer ose CoronaVac, por jo vaksinën rusa. Vendimi për të përfshirë edhe fëmijët në programin e vaksinimit të shoqëruar me qëndrime pro e kundër nga mjekët. Disa mbështesin imunizimin e kësaj moshe, ndërsa të tjerë vërejnë se fëmijët e shëndetshëm e kalojnë lehtë sëmundjen dhe mund të pësojnë efekte anësore nga vaksina.